duke u falendëruar sidomos dhe zhvillimit të teknologjisë informative, dje arritëm që të hapim këndin e arkivit të Shqipërisë në arkivin e Kosovës, ku studiuesit, hulumtuesit, po të gjithë tjerë që janë të interesuar që të kenë qasje në thesarin e arkivit shqiptar, pra edhe të marrin informacionet për cilat kanë ata interesim, tani nuk kanë nevojë të udhtojnë për në Tiranë, por këte mund të bëjnë fare letë, si kurse të ishin në njërën nga mjediset e arkivit shqiptar, mund të bëjnë në arkivin e Kosovës, pra. Nga data një dhjetor e tutje. Qartë... Dhe edhe në të ardhmen, do më thënë, kjo do të pasurohet, prap me do të shojmë na për forma tjera të konkretizimit, për projekte tjera, ky bashkëpunim i deritashëm që ka arë sigurisht do cilë edhe risi tjera, po hë për hë tani s'mund t'i thëjmë kështu... Pa mdojmë i të nëzjerë ma ca... Po gjatë rukëtimit, pra ju do t'jeni të informuar me kopën.